Avësh po zhvillon zgjedhje në degët e saj në rrethe e Tiran, ndërkohë që të shtunën do të mbidhet kuvendi kombëtar për këto zhvillime dhe tjera. Lidhem tani me Osmanin. Osman, përshëndetje. Nisida, përshëndetje. Atëherë vetëm ditën e sotme në degët e Partisë Demokratike në Bulqis dhe Imar po mbahen zgjedhjet për të zgjedhur drejtuesit e rinj lokal të Partisë Demokratike. Një proces ky i organizuar nga Komisioni i Rithemelimit, ndërsa pritet që në vijim të paktën ditën e vijim mbahen zgjedhjet edhe në katër degët e fundit të Partisë Demokratike. Kujtoj që në gjithë Shqipërinë degët e Partisë Demokratike janë 72 dhe teksa kanë mbetur 4 të fundit dhe konkretisht dega në Shijak, Tirana 12, Has, Krum dhe Malësi e Madhe. Kujtoj që në degën e Malësisë Madhe, procesi votimit është mbajtur ditën e djeshme, por nuk ka shkuar siç duhet, për shkak sepse është thyer kutia e votimit dhe fletët e votimit kanë përfunduar në tokë, është pezulluar në atë degë procesi votimit dhe njoftohem se do të mbahet përsëri në ditët në vijim. Kjo sa i përket procesit të zgjedhjeve të Partisë Demokratike, kujtoj që është një proces i rëndësishëm, duke qenë se nga këto degë pra do të dalin edhe delegatët, të cilët do të vinë në kuvendin e 30 prillit, një kuvend i cili ka detyrën e tij kryesore zgjedhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, por më pas do të mbetet për të parë se cili do të jetë organizmi i cili do të thras ose do të organizojë zgjedhjet pra për zgjedhjen e kryesisë së Partisë Demokratike. Në fakt në datën 30 prill, kur do të mbahet edhe kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, mbetet për të parë me interes për shkak se do shihet se cilët do të jenë deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, do të jenë shumica ata cilët do të jenë në këtë organizim apo do të jenë pakicë. Pra, deputetët cilët në mbledhjet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike janë shprehur se procesi i zgjedhjeve në degët e Partisë Demokratike, pra në nivel lokal, e po ashtu edhe zgjedhjet e 30 prillit, pra kuvendit kombëtar duhet të shtyheshin në mënyrë që demokratët të zbatoheshin. Nga ana tjetër, zoti Berisha i është përgjigjur kësaj kërkesës së tyre se me mbajtjen e zgjedhjeve në nivel lokal, po ashtu edhe për mos shtyrjen e kuvendit të 30 prillit, dhe nga tjetër ai është shprehur se deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike duhet të mbështesin shumicën e Partisë Demokratike, pra atë se çfarë ka legjitimuar vetë antarësia e Partisë Demokratike duke ju referuar kuvendit të 11 dhjetorit edhe më pas edhe zgjedhjeve të 6 marsit. E kuptoj. Ndërkohë, Osman, duhet ndalem pak te kuvendi kombëtar që mblidhet të shtunën në orën 10. A pritet miratohen ndryshime të reja në statut me qëllim që kuvendi të bëhet më funksional? Të gjitha informacionet që disponon rreth kuvendit e që pritet mbahet të shtunën, lutem. Atëherë, nga ajo se çfarë ne kemi mësuar është se kuvendi i datës 30 prill do të mbahet në Pallatin e Kongreseve. Kjo për shkak se në kuvendin e 11 dhjetorit 2021 u vendos që delegatët, pra kuvendi kombëtar, numri i delegatëve në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike të mos ishte më rreth 7000 saç ishte më parë, por numri të shkonte në 1100. Pra kemi një tkurje mjaft madhe të këtij forumi mjaft rëndësishëm Partisë Demokratike dhe këta delegatë do të vinë pra nga degët e Partisë Demokratike dhe më pas procesi është i tillë që do të votohen për të zgjedhur Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, por do të shihet me interes, paktën unë nuk kam ende një konfirmim zyrtar në qofse do të ketë votime për ndryshime statutore të mundshme, por më shton se mund të ketë propozime të tilla në mënyrë që pikat caktuar të statutit Partisë Demokratike të votohen nëpërmjet kuvendit kombëtar për delegatëve të cilët do të jenë pranishëm në Pallatin e Kongreseve ku do të mbahet të shtunë kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike. Faleminderit Osman për gjithë informacionin që përcolle. Faleminderit juve.